sa herë që përmendet lufta e fundit në Kosovë, në memorjen e atyre që e përjetuan vjen edhe betejë e lavdishme e Kosharës. Me 9 prill të 1999-ës, UÇK-ja në njërën prej betejave më të ashpra gjatë konfliktit në Kosovë, kishte thyer kufirin me Shqipërinë. Zhvillim ky që njëkohësisht përbën një kthejs të rëndësishme në luftën për shlirim. Në një rëfim ekskluziv për Lajminet, për betejën e Kosharës ka folur Beqir Lami, njëri ndër snajperistët më të spikatur të kësaj beteje. I specializuar në shkollë ushtarake për përdorimin e snajperve, për Beqir Lami nga Dibra e Shqipëris, skenat e dhunës e regjimit serb në Kosovë ishin nxitë se qajti bashkohe i luftës. Po shkollën ushtarake në vitën 80-ta dhe në vitën 88-80 në Akademitë Ushtarake në Tiranë. Me profesion zbulius, i gjenje speciale. Mas disa vitesh kam shkollë që kam kry, kam punu 3 vjetë gjysë, kam punu shefi shtabit të divizionit Dibrës. Kam pas ushtarë të mirë, kam pas divizionit brigadës tonë që ka konë Dibrë. Pas taj me rastin e shumë gjarjeve që dhe gjoshin në përmjet televizorit, plasi lukta në Kosovë, u bëshin mobilizime, u bëshin njerëzit hiqin nga trojt e veta, një të qarë, jala, një punim, si ku për mbrete diqka, pëse me majtretu popë dhe shqiptarë, në një njëjtë, vlasin jene. Edhe mura mobilizimi vetë, bashkë me disa shokë të një ojqara. Njëri ndërkohë është nga trejnë kam dhe bramë, ta i sinonin, asë i cilën, është i një ndëshmore, tha. Unë e vetë i pregostë. Edhe mura më rrugën nga për dhe i tërbojës. Në tërboj ishte mobilizimi i shtapit të UÇK-s, në një shatë papaj, Kosharës është. Aty u takohëm me disa shokë. Në latë parin të takohëm me një farë, ishte si komandant dhe Nasim Hajedine. Edhe më hini pak biseda me ta, ka patanet me ta. Edhe më thanë mu, dhe Beqirë, tha ku e kjetha digën tonë dhe ti, që ke kry specializimin ushtarak. Atë një kohë, thashe, unë thashe, kam dhe në zbulu, thashe, në kam snajperit. Kam kryet e shkollën. Po mirë, tha. A kam si, tha, me në shkujt, thashe, kam artë me dëshirë në luft, kam artë asme pages, nuk kam shku në luft, asme parë në lëvërdinje. Kam shku vetëm thjeshtë gjak shqiptare në luft. Rolë jem ka kënë snajperit. Vëzhgus i brigatës, ndikëse vëzhgus në për terena snajperistë. Si një ushtarak i shkolluar dhe i aftë për luftë, a i kishtë stërvitur edhe disa nga e shështarët që tani kanë pozitat e larta shtetërore. E ka pasë, dhajnë Anton Qunit e ka pasë ushtarja. Anton Quni ushtarja. Anton Quni ushtarit? Pa, të sëtë Anton Quni është bë deputet. Ti e ke stërvit Anton Qumin? Po, në papaj, unë e kam stërvit. Minister? Minister, po, minister, minister, po, u që pa thamë. Gjermani, që ka konë për Gjermani, ka pas pjok deqet e unë, me qenë, unë e kam stërvit në papaj. Lami ka një histori edhe për Rustem Berishën, ish ministrin e mbrojtjes për të cilin thotë se nuk e përfili pas luftës. Arsyeja e një veprimit të tilë, si pas Beqir Lamit, ndërlidhet me momentet të rënjë sa agim Ramadanit. Si nuk e vinë mirë, se kur është vra, thuj agim Ramadani, zote Rustemi asë ka hipë hiqë në Kosharë, ka konë papaj, e na burat këmë konë atje në rrasë. Rustem Berisha,
s'ka marr pjesë hiç poshtë. E sot është bërë ministër. Edhe na kemi konë të edhe gjash burat të partë, na kemi një vras poshtë. A gjimë e vra poshtë. Nuk me konë, kërë vra gjimë, kam konë në martë u Jezës. Ju, kushe e vdina të vendin, mali u Jezës, është përmbi rrasë zogët. Na, e këtë është. Në da të kufini, mali zi, Kosovë, sër, Shqipëni. Ajo është u Jeza, i thonë, mali zi. Bjeshtë e nema, brigatinën kam kënë nartë, ku ka plasë ofensiva poshtë, në rrasë. Po momentin në ratelive kemi një, që ku vra Katana. Se e pseudonimin e ka pasë komandant Katana, se më kujtohet shumë i edhe pseudonimi ati. Po momentin e kom pasë një ratelive, ka kënë zvistarion e radio ma pasë dhe një... Në papaj poshtë. Një kratë më duke që më ka dhe një radhëlirë të mirë, kam pas të madhe, e kam një kërë, thë u bra Katana. Ndonë se luftës i ishte bashkuar për qëllime fisnike, në arenën e betejes fati nuk ishte në anën e ti. Në ofenzivën e forsave serbe, ajo plagos rënd. Diku ishe i lodhë, ka konurë rështë 3 gjysë në zite. Që si kam nxerë nga rova, kam nxerë komën. Ka garë një plumë, të lapë dhe më ka thuj komën. Edhe në ato mërët i kam thonë, gjithë kolegu i kam thonë, që se më mbush qizme me, më ujë. E qizme pati kishtë me ishte mbush me gjakën të emë. Edhe më kanë ma pasaj më kanë që mund, apo një kime. Për atë e intërkoj, mjeku në shpitali u shakë në Teheran. Sot i kam shikë atë. Hekat i kam atëmë. Topët e granatës i matarrao pasaj. Se ishte një ofensiv shumë keqe. Se dhe nuk dishim se ka me ikë. Plagosa dhe ka duhet. Shpatë me që duhet, ka dëmëtuhet me thonë të jetër. Endon se Lami kishte menduar se përfundimi i luftës dhe të shënante edhe fundin e një periudhe të vështirë, kjo nuk ndodhi. Pak vite pas konfliktit të armatosur në Kosovë, a i kishte shërbyer edhe në TMK, por që nga aty ishte larguar, pasi që plaga e marë në këshari ja pa mundësën të stërvitjen e ushtarve. Kam punu në të më zonë, Keqiloni, kam punu në Zekaze. Zbolim, punda zbolimit. Edhe prej ati, kam dhe një të tre këmujo, o më shumë, mos kam nejtë në zonë. Kam a pjesë edhe në shetë, dhe sa më zorën prej, se nuk mësha me arrit në stërvit, as ushtarët, as nuk isha shumë japë, në thonë dhe rritën, se kisha dhimje kome. Ne kam shumë herë dhimje kome të mërshme. Disa vite më vonë, Beqir Lami, dikur snajperis në Koshare, dhe të gjendej në njërën prej periudave ndoshta më të vështira të jetës e ti. Pas vdekjes së gruas dhe disa zhvillimeve jo fort të mira që i ndodhen, ajo strehua nga resmije Krasniqi në qendrën Hadër në Prizren, në një gjendje që fotografitë të përshkruajnë më së miri. A i thotë se shokët e luftës e harruan dhe nuk i gjetën zgjidhje që ai të ketë një jetë normale si të gjithë të tjerët. Unë besoj shumë të disa shokë që janë sot në Prishtinë. Nuk po të thamë për disa personat, për shumë që Bali Marren ose tjetëri, që më thilin telefon ose kanë atë më ka vizitut, pak të njëhem ka arë, për disa shokë që janë kam netë me ta, kam fletë me një dhomë me ta, kam fletë me Nasim Hajdine, kam fletë me Rustën,
Jo, nuk sëmë brisha, rusta tjetërën, që janë dy rusta. Pa, unë nuk e di këta kolegë që si kanë arritë me marru mu. Për një shqiptarë o shumë një patetje ma. Së unë për gjakë shqiptarë një në lukë. Ata tash më kanë këthy shumë me një patetje shumë gabunë. Por unë i qalu në përmjet të rizohet gjitha ta që më njohin. Kushdo le të veproje, kushdo le të angreja kryet, ose dorën të angreja dikundi, le të mbëjnë një vend strehimi e bashku, bashkëngjitë më unë jetës familjare, si gjithë kolitë e mi. Se, jo se kam, jam keqë, e së kam përmë hongër, edhe këtu jetuj, si asë më mirë, po nuk shko tjeta në përë shëqatë, edhe unë të kryrë një familje. Mendonë se im lefosur që harruan shokët e luftës, Lami thëtë se për Kosovën dhe të ishte i gatshëm të luftoj sërish, ani pse ka plak të rënda në trup. Jam kenarë që kam luftu për posë shqiptarë. Edhe nuk e ndihë vetën fajtorë, ose i pëndu nuk jam, jam plësisht i bindu që kam hinjë një luftë vetën për qak shqiptarë. Nëse është e nevojshme, prap i mbashkëditëm, papërsi se jemi plagosë, prap i mbashkëditëm tre shqiptarë. Beqiri vazhdo një jetë në shëqatën Hadër, që strehan personat me probleme në zhvillim mendor. Shprese e ti se dikush dhe ta kujtoj nuk shuhet, të kësa gjithë ditë sytë të ti drejtohen ka dera e kësaj shëqate, me priti se dikush nga luftetarët dhe të vi dhe dhe të ofroj një zgjidhje.